Έχει ευερία σκυπτάρο, Ιταλιάνε, Valter Gjoni humbi jetën në moshën 66 vjeçare, pasi nuk e mposhti dot koronavirusin. Aktor, kineast, studiues dhe publicist, ai do të mbajt mend për shumë role artistike, si dhe për librat e tij studimore për vlerat historike, kulturore dhe njerëzore, kryesisht për Tiranën. Titulli i parë qytetar nderi i Shqipërisë, Benito Mussolini. E ke dhe dekretin aty, e ke dhe... Kurse titullit e tjerë, për shumë, Konticianos, juridha titulli qytetar nderi. I diplomuar në Akademinë e Arteve në Tiranë, Valter Gjoni ka në biografinë e tij artistike 60 role në teatr dhe estradë, 8 role në kinematografi, si dhe ka realizuar 5 filma dokumentar. Pa në sonde s'ka me gjumë. Si s'ka, edhe doktori do të flesë, është i lodhur. Si aktor dhe regjizor, Valter Gjoni punoi në trupën artistike të ushtrisë, në Teatrin Kombëtar, pranë Kinostudios Shqipëria e Re dhe Radio Televizionit Shqiptar. Do të shpërthejm qendrën shëndetësore? Është rënda? Pas një përvoje pune në institucionet e artit dhe të medias në Tiranë, nga viti 1991 në Vim, Valter Gjoni ka punuar pranë Bashkisë së Tiranës. Një sër detyrash si drejtuesi sektorëve që lidhen me artin, kulturën, ceremonialin e qytetit dhe marrëdhëniet ndërkombëtare, duke gërshetuar përvojën e tij administrative, gazetareske dhe artistike jashtë funksioneve të tij zyrtare. Autori ka realizuar rreth 20 ekspozita dhe 10 botime tematike për vlerat historike, kulturore të kryeqytetit. Janë vërtet figura, kemi figura që nga kryeministër, që nga mbretër, që nga klerik të shquar, që nga papa e Romës, kemi pasaj figurat tona, jo Ibrahim Kodrën, jo Ismail Kadaren, jo Dritor Agollin, kemi Shefqet Ndroqin, kemi piktorin e shquar Sadik Kaceli. Në me thënë, është si thua një mozaik, vërtet ashtu si që thatë juve, një mozaik, me personalitetë. Valter Gjoni ishte nderuar me disa tituj kombëtar dhe ndërkombëtar. Titujt më të lartë janë kalorësi urdrit të meritës dhënë nga Republika Franceze dhe urdri Naim Frashëri i Presidentit të Republikës së Shqipërisë.